duhet të jetë një urgjentisht një komision parlamentar për reformën zgjedhore në mënyrë specifike, siç ka qenë edhe herë të tjera, jo në mënyrë bipartizane, jo i trajtuar në mënyrë bipartizane si gjithmonë. A ka mundësi të hapim këtë komision për gjithë jetën politike? E rëndësishme që në parlament të galvanizohet debati. Do të jetë ky komision që të nxisë disa tryeza punë dhe disa tryeza debati brenda jetës parlamentare, por edhe jashtë jetës parlamentare, sepse ka shumë kontribute jashtë parlamentare që janë të rëndësishme, që shmirë të i marim në konsiderat, dhe të arrim në jetë mesme, të arrim për shumë çështje që mund të janë të diskutueshme, dhe në çështjet e reformës zgjedhore mirë është mos kemi tabu, për hir të vërtetës, pavarësisht se një pjesë e kësaj tabuje lidhet me kushtetutën e vendit, por unë them që dhe pozicioni i Lëvizjes Socialiste për Integrim ky ka qenë dhe ky mbetet që çështja e reformës zgjedhore të ndahet. Ne jemi në koalicion me një grup partish, me Partinë Demokratike, me Partinë për Bashkim dhe Drejtësinë dhe Unitet, dhe me një listë të tjera të Partinë Republikane etj. Etj., por po them vetëm partitë parlamentare, sigurisht. Po janë një listë gjatë partish, sigurisht që ne do operojmë në këtë çështje me si një logjik koalicioni. Po as më të voglin dyshim, Lëvizja Socialiste për Integrim në parlament nuk ka ndërmend të humb identitetin e saj politik. Ne do të bëjmë gjitha përpjekjet brenda jetës parlamentare, por në radh të parë si koalicion. Duhet bëjmë veprime të koordinuara. Ne e kemi shpallë publikisht. Kemi kohë që e themi, tani do vazhdojmë ta themi akoma më shumë derisa kjo të realizohet. Ne e shikojmë reformën zgjedhore dhe gjitha reformat e tjera. Pse jo, edhe debatin për institucionet kushtetuese. Brenda parlamentit. Do vazhdojmë të kërkojmë brenda koalicionit, kudo që jetë e nevojshme, që komisioni parlamentar për reformën zgjedhore të fillojë sa më parë.